Se e paguar koncertin të në të parë? Koncertin në parë? Ka pa, shë, të mos... Të parin, mos bëhemi, ka pas rase që kam shku dhe pa lek. Sa? Kam shku propi, për... Për... Flasim drejtë. Pa. Për të mësuar edhe pak skena... Po, edhe për të prezentuar, plus... Se... është kjo pjesa, u është shiko, se nuk e marim filanin, se kush e disa do, nuk i dihet kur, më këton. Ideja është, në këtë biznes që jemi ne, nuk të mbotë shofër që edhe jashtë, nuk e di. Dëgjova këtë performancën e fundit nga Beyoncé dhe nga Beyoncé, nga Jennifer Lopez dhe Shakira, që nuk ishin marrë asin leku. Vetëm tjesht kishin shku për qef. Për Super Bowl. Kishin shku për qef dhe kishin shku sepse edhe vetëm shpenzim që kishin kërkuar ishte thjesht performanca vetë. Kaq. Do të them që po flasim për dy emra që janë shumë big, ë. Janë më të mëdha të botës. Asnjë gjë të keqe. Po mirë, ti dikur më the që bëj, po nuk ke qenë kaq lart sa e tani. Tani jeni në një nivel të caktuar. Do shkoje në një koncert pa lek? Jo, bamirësi apo. Vazhdon të shkosh edhe në koncerte pa lek apo? Do shkoje. Edhe mund shkoj. Ska një gjama, kuptoj, po plus që sot ke dhe një gjë tjetër se ke dhe shpenzime. Do fillosh, se nuk është përshamon si shke qenë në fillim, kuptoj. Tani ke dhe managerin, ke dhe do kesh supportin e DJ-it, më kuptoj, shkon si ekip. Grupi, po. Janë edhe këto shpenzime dhe tjera. Për shembull, cila është shifra më e madhe me cilën ti e pakuar? Fund një koncerti. Shifra më e madhe? Po, maramancia. Maramancia? Për mua? Për ty. Njësoj më si qunat, si Daddy Yankee, si J Balvin.